Të nderuar teleshikues të emisionit Gjurmët, në emisionin e sotëm do të flasim për historinë e suksesit të Vila Olivea, e ndodhur pranë autostradës Tiranë-Durrës, vetëm 3 kilometra larg aeroportit të Rinasit. Për më shumë, le të ndjekim intervistën ekskluzive që dha për ne zoti Shkëlzen Roshi, shef i shërbimit në Vila Olivea. Zoti Shkëlzen Roshi, mirë se të gjetëm në Vilën Olivea, e cila përfshin restorantin, hotelin, por edhe sipërfaqe të gjelbëruara përreth. Faleminderit për këtë intervistë që jepni mundësinë Vilës Olivea të përfaqësojë edhe ajo pjesën e saj në këtë pjesë të madhe të zhvillimit turistik të Shqipërisë. Pyetja e parë është logjike, cila është historia e krijimit dhe funksionimit të Vila Olivea? Vila Olivea daton rreth vitit 2019, është një dashamirësi dhe respekt për ushqimin dhe hotelerinë dhe nevojat që ka tregu i investitorit që bashkë me familjen, vëllezërit, prindrit, mundësuan kapitalet e tyre, duke qenë që ata janë edhe të zonës, kanë shfrytëzuar edhe pjesët e pronave të tyre të tokës dhe i vunë në funksion të këtij hotel restoranti. Po, të kujtojmë teleshikuesit e emisionit Gjurmët që Vila Olivea ndodhet në zonën e quajtur Qafa e Kasharit. Qafa e Kasharit, komuna e Kasharit. Njësia administrative e Kasharit. Njësia administrative e Kasharit. Me ndarjen e re territoriale. Cila është kuzhina që shërben për klientelën në restorantin tuaj Vila Olivea? Fillimisht, Vila Olivea, në fillimet e saj, filloi me kuzhinën tradicionale shqiptare të zonës, me produktet e saj, por duke parë zhvillimin e ecurinë në kërkesën e tregut edhe në kulinarinë e kohës, duke qenë dhe zhvillimi turistik, mendoj që të bëjnë një hap tjetër, duke u futur në pjesën e kulinarisë të detit, të peshkut, por jo duke anashkaluar edhe kulinarinë e zonës edhe traditës. Aktualisht në këto momente që po zhvillojmë këtë intervistë bashkë zoti Shkëlzen, mund të themi që prioritare në Vila Olivea është peshku? Është peshku, për të cilën administratori, pronari, bën një sakrificë sublime, sepse çdo mëngjes shkon rreth orës 5-6 dhe akomodohet në Durrës për të gjetur mundësinë e lëndës parë sa më cilësore. Sa më të freskët. Ju sapo na shpjeguat për lëndën e parë, peshkun, që merret çdo ditë nga pronari, pra për të zgjedhur cilësinë më të mirë, shkon vetë dhe e merr në Durrës, në portin e Durrësit, tek peshkatarët tanë. Por lënda tjetër e parë nga merret, pra tek produktet e mishit, e kemi fjalën? Te produktet e mishit, ne kemi bërë një kooperim, jemi në bashkëpunim me miqtë tanë, të cilët janë sot në treg, po ecin me hapa shumë të shpejta me kompaninë Dimal, e cila na furnizon me produktet e sallamërisë, ku trajtohet antipastat, me mishin e pulës, me mishin e viçit, që janë baziket për pjesën e restorantit ku ata të cilët nuk kanë dëshirën e peshkut mund të trajtohen edhe me problemin e mishit. Po, në kuzhinën tuaj gjithmonë, krahas menusë së peshkut që ju servini për klientelën tuaj, a keni dhe pjata të tjera ose a keni ju në menun tuaj pjatë që mban emrin Made in Olivea? Jemi përpjekur që nëpërmjet kuzhinës dhe stafit të saj të realizojmë pjatat e Vila Oliveas, duke filluar që nga sallatat primaret, ku fillon edhe hapja e tavolinës, deri te dolçet, të ëmbëlsirat, ku kanë Made in Vila Olivea. Po. Po stafi i kamarierëve i udhëhequr prej jush. Stafi i kamarierëve është një staf mesatarisht i kualifikuar, por që janë në gjendje pozitive për t'i dhënë shërbimin e mundur klientëve të cilët e frekuentojnë Vilën Olivea. Dhe duke ju pasur në drejtimin ju, që keni eksperiencë të gjatë, apo jo? Është thjesht modesti pjesa ime, duke qenë eksperienca e viteve të punës, kemi një koordinim të mirë të marrëdhënieve dhe të shërbimeve. Po, Vila Olivea, Shkëlzen, a organizon dhe evenimente në ambientet e saj? Absolutisht, është e padiskutueshme, sepse një restorant, sidomos në zonat periferike, po nuk arriti të organizojë dhe eventet, është pa vlerë. Kështu që për t'i dhënë kuptimin më të gjerë këtyre organizimeve, administratori ka menduar, duke qenë që ka pas edhe mundësinë e pjesave të tokave, ka një parkim që është gjë e rrallë, rreth 75 parkime makinash, të cilat janë në funksion të hotelit dhe të restorantit. Po, meqë ra fjala edhe tek evenimentet, po qëndrojmë tek evenimentet që duan një kapacitet të lartë të përgatitjes të gatimit, si në kuzhinë, ashtu dhe në shërbim. Sa tavolina keni ju dhe a jeni ju në gjendje këtyre tavolinave klientëve që vijnë në një moment t'i shërbeni në një moment të menjëhershëm me stafin tuaj në kuzhinë dhe kamarier? Atëherë, modestisht ne kemi rreth 24 tavolinat, të cilat shërbejnë për klientët, si brenda objektit edhe jashtë objektit në Giardino, në eventet të cilave mund të jenë në madhësi deri në 100-120 veta, janë përgjigjur si kuzhina si shërbimi, me të gjitha elementet e saj, duke futur këtu ditëlindjet, fejesat, evente të ndryshme të cilave janë në gëzimet familjare. Po, më bëri përshtypje dhe arkitektura. Kemi shumë hapësirë, kemi sipërfaqe gjelbëruar, ju përmendët dhe parkimin, dhe një ndërtim shumë interesant, cila është arkitektura që është zbatuar në këtë ndërtim, në këtë Vila Olivea? Atëherë, administratori, duke qenë që është dashamirës, Thirri në ekipin e punës në ndërtimin e saj edhe arkitektin, i cili ka një vlerë shumë të lartë. Në ç'aspekt ka vlerën e lartë? Vlera e lartë e arkitektit është shfrytëzimi i elementëve pozicional të objektit dhe vlera e dritës natyrale. Dhe për këtë arsye i dha pjesën 3 të katërtave të xhamit për të fut dritën natyrale në objekt. Këto janë pak a shumë Arkitektura italiane në koncept, sepse për të marrim në zonat e Toskanës apo në zonat e sipërme të Torinos, në pjesën e Albës apo në Alessandria, janë tipike këto lloj restorantesh ku dominon pjesa e lartësisë së restorantit me fushëpamjen e objektit, po. ku gjelbrimi njëkohësisht kryen funksionin e një relaksi Shumë pozitiv tek klienti edhe te stafi. Po. Sepse gjelbrimi ka vlerat të larta në sistemin mendor. Por arkitektët që kanë projektuar këtë ndërtim, këtë investim Vila Olivea, me sa shoh unë, kanë pasur parasysh edhe që klienti të ketë shumë pamje në të, në disa Absolutisht. Në disa kënde të horizontit. I ka dhënë pothuajse gati 250 gradë Shikim objektit. Ja, pikërisht në këtë sallë ku ndodhemi bashkë, salla kryesore e restorantit. Kemi një pamje. Ne shikojmë nga jugu, nga lindja dhe nga veriu. Nga veriu. Apo jo? Domethënë është një pamje e mrekullueshme. Atëherë, zoti Shkëlzen, pasi zhvilluam një intervistë së bashku në ambientet e brendshme të restorantit të Vila Olivea, më sugjeruat që të dalim këtu jashtë për të na treguar diçka për historikun e këtij ulliri kaq të vjetër dhe emrit Olivea. Atëherë është evidente që pa përmendur ullirin nuk mund të themi Vila Olivea, sepse edhe imprenditori ambas pjesa e të cilës ishte e nevojshme, ishte dhe vlera e këtyre ullinjve të cilave ai i kushtoi vëmendje duke i mbjellur dhe duke sjellë risinë e emrit të objektit. Dhe ky ulli që ne jemi pranë Është një ulli që pas vlerësuesve e vlerësojnë tek 350-360 vjet vjetërsinë e saj. Dhe pikërisht ky ishte shkaku që pronari vendosi emrin Vila Olivea. Olivea. Në këtë emër latinisht, apo jo? Latinisht, sepse edhe vlerat e kulinarisë, duke qenë italiane të prodhimeve të peshkut, duke qenë që ulliri ishte prezenti, solli edhe pjesën për t'i dhënë emrin Olivea. Po përveç emrit, unë shoh që këtij ulliri pronari i ka kushtuar një vëmendje të veçantë, e ka kthyer në një objekt muzeal, pak a shumë, ë, e ka rrethuar me këtë mur guri. Pikërisht, duke qenë vlera e këtij ulliri kaq të vjetër, i ka sjellë dhe risinë e punimit të gurit sipas traditës, ku ulliri mbështillet me gurin rreth e përqark saj. Dhe vlerat e mjeshtrit që i ka punuar ato janë vlera shumë të mira. Po të shohësh e gjithë guri që është ndërtuar, është ndërtuar nga një mjeshtër kuksian që ka bërë një punë shumë të bukur, të pastër dhe me vlerë. Që jep vlerë dhe ambientit të jashtëm. Normalisht. Jep vlerë absolute ambientit, ku çdo gjë shifet e pastër. Jo e tepruar në objektet e saj. Plus kemi edhe këndin e lojnave të fëmijëve, të cilat janë për argëtimin e fëmijëve që prindërit të jenë më të qetë në trajtimin e tyre në restorant. Për t'u përmendur, në Vila Olivea është një pjesë shumë e rëndësishme e Vila Olivea, krahas restorantit, është edhe hoteli. Absolutisht që edhe hoteli zën një pjesë të rëndësishme, sepse edhe vetë ndërtimi i saj, e ndërtuar restorant hotel, jep vlerat e veta, ku ne kemi rreth 16 hyrje, apartamente, dhoma, ku nga këto 10 janë të standardit dhe 6 janë të ndërtuara me zhvillim më pozitiv për vlerën e klientit, të cilat japin kuptimin e saj. Dhe është një kënaqësi që kemi një fat shumë të mirë, pozitiv, që kemi klienta të huaj, të cilët e frekuentojnë, dhe është avantazhi i pozicionit gjeografik të vilës, që e ka shumë afër edhe aeroportin qendror të Shqipërisë. Po, Rinasi. Pra është midis Tiranës, Rinasit dhe Durrësit. Apo? Është një qendër shumë multifunksionale nga të gjitha drejtimet e saj, për t'i dhënë vlerën reale objektit. Po, zoti Shkëlzen më bëri përshtypje krahas kësaj salle kryesore, por edhe disa sallave të vogla, mini salla, që krijojnë më shumë intimitet për një familje që do qetësinë e vet, apo jo, ka keni disa salla të tilla, apo jo? Absolutisht, janë rreth tre në thonjza prive, sepse prive ja ka tjera kuptime, të cilat i japin mundësinë për një drekë apo darkë pune grupeve të institucioneve ose grupeve familjare të cilat duan të rrinë në një ambient më të qetë edhe më komfort për veten e tyre. Po. Kështu që objekti i ka këto tre elemente. Po. Ndërsa për klientë të tjerë keni dhe ambientet që janë jashtë këtij restoranti kryesor në lulishte. Pra. Është një mrekulli xhardinu në periudhat që janë të pranueshme të kohës, të cilat i japin një impakt të jashtëzakonshëm në frekuentimin e klientëve për të drekuar ose darkuar në ambientin e Vilës Olivea. Po. Dhe kryesorja mbi të gjitha është për t'u theksuar meraku i administrator pronarit, ana higjienike e objektit. Fati mirë ka dhe një punonjës që merret me xhardinon që ia mirëmban në mënyrën më perfekte. Nuk i lën mangut asnjë material teknik, didaktik për ta mirëmbajtur këtë ambient. Cila është eksperienca juaj në në këtë sektor të hoteleri turizmit? Eksperienca ime është në vite të gjata, rreth 35 vjet në shërbime dhe rreth 7 vjet me kulinarinë vetë si kuzhinier, me vite të lëvizshme të pakta në sistemin italian, ku kanë edhe predominon sot kuzhina kulinare. Do të thuash që keni punuar në Itali? Edhe eksperiencën nëpër vendet evropiane. Mhm. Kam konsideratat për Italinë, sepse kanë atë që ne sot e quajmë pionerin e zhvillimit të kulinarisë edhe të gastronomisë. Po. Është një shprehje që njerëzit përdorin zakonisht që gabim kur thonë gastronomi. Është tjetër gastronomia, është tjetër kulinaria. Çfarë i dallon këto të dyja? Këto të dyja i dallon pazarin me gatimin. Domethënë ta themi thjesht në gjuhën shqipe. Njëra bën pazarin, gastronomia, Andaj dikur thuheshe, po shkojmë në gastronom për të bërë po. pazarin, dhe kulinaria vjen nga fjalët e huaja, se nuk është e jona, ku është gatimi përpunimi i produkteve që ke sjellë nga gastronomia. Ndërsa fjala gastronomi vjen nga italishtja. Italishtja. Po. Pazari. Dhe a ç'mund të thoni për një kulminacion që keni ju në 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 profesionin tuaj që ndodheni sot, punoni, ushtroni profesionin tuaj në Villa Olivea? Kam pas nderin që t'i shërbej klientit, por me parimin themeltar. I pari jam vetë klienti, pastaj janë klientët mas meje. Unë jam shërbimi i klientit. Dhe është kënaqësia ime në këto vite eksperience që kam pas fatin t'ju shërbej klientëve të thjeshtë, popull, po edhe atyre që mund t'i quajmë elitarë, duke filluar që nga presidentët, kryeministrat, anëtarëve të Kuvendit Popullor, deputetëve, grupeve diplomatike, ambasadorëve të huaj, një eksperiencë të cilës unë i kam dhënë mundësinë që Shqipëria ta ketë edhe ajo emrin e saj në vlerat e shërbimit të kulinarisë. Po, dhe në këtë kuadër që thatë ju me një eksperiencë kaq të gjatë siç është personi juaj, Unë desha të komplimentoj dhe pronarin që marrin në punë ose ofrojnë persona si ju me një eksperiencë të madhe, apo jo? Absolutisht duhet komplimentuar dhe është një vlerë pozitive sepse di të investojë në artin e restoranteve. Dhe din t'i gjejnë punës profesionistë si ju. Apo jo? Kjo është ajo themra e Akilit të administratorit të Vilës Olivea. Po. Zoti Shkëlzen Roshi, të falenderoj sinqerisht për këtë intervistë që dhe për emisionin Gjurmët. Faleminderit dhe për mikpritjen që më bëtë këtu në Vila Olivea. I nderuar, unë falenderoj emisionin Gjurmët, bashkë me ju, në punën fisnike që bëni, për të promovuar vlerat reale të kësaj nisme jetësore zhvilluese në turizmin shqiptar dhe është një vlerë e shtuar për zhvillimin e dokumentarëve në subjektin tonë gazetaresk, të cilës unë në shumë respekt për të gjithë gazetarët, të cilët hynë në këtë zhandër, i japin një vlerë shumë të madhe kulinarisë edhe objekteve që merren me trajtimin e restoranteve, hoteleve, apo edhe bujtinave të cilat janë shumë të kërkuara sot në tregun evropian. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një herë edhe urime suksese emisionit Gjurmët. Faleminderit. Po, përshëndetje. Hotel Olivea, po? Tre persona. Mund t'ju ofrojmë dy dhoma për tre persona, s'është problem. Po, një familjare, po. Ajo të lutem atë ditën e rezervimit. Datën 08, 12, 25, patjetër, në orën 20.00 dalë, patjetër. Okej. Po, shifemi shumë faleminderit, mirupafshim. Të nderuar teleshikues të emisionit Gjurmët, këtu i ka ardhur fundi emisionit tonë për ditën e sotme. Ju kujtojmë se kaluam disa orë dhe zhvilluam një intervistë ekskluzive me zotin Shkëlzen Roshi, shef i shërbimit në Vila Olivea. Për të gjithë ju që na ndoqët, faleminderit për vëmendjen tuaj dhe mirupafshim në emisione të tjera.